Zonja vjollës nëse mundeni me u prezentu, me na tregu datën e lindjes, vendin, diçka për familjen e ju të parë. Unë jam Vjollca Meja, lindur me 11/11/1963. Familja ime, baba dhe nana, baba në Riza Meja dhe nana Azize Kajtazi Meja. Vitet e 62-ës kemi orë Mitrovicë nga jemi baba ka orë prej prekazit pëllët. Përshka këtë kushteve që fëmit e vetë mi shkollu edhe me pas një arsim sa më të mirë, jemi 6.000, 3 vajza dhe 3 djemë. Baba ka qenë dërmësuset parë të Kosovës, edhe ka punu e tankohën ka qenë në arsim. Nga ka shkollu me aftësit e vetas, mundësit e vetas sa ka pas. Kemi jetu Mitrovicë, qyteti i Mitrovicës ka qenë shumë ndryshe tash prej kësaj situatë tash që është. Fëmija jonë ka qenë shumë i lumtur. Si fëmi kemi pas shoqni, kemi dalë, kemi lojnat fëmijëve. Shkolla fillore kanë kryer në Vllaçavend, shumë afër shkollës, shtëpisë. Edhe zilja shkollës kur ka ra, në atë kohë, e kemi dëgjuar në shpe dhe kemi vrapu për me shku në shkollë. Shkollën e mesme i kam fillu në gjimnaz, ka qenë mësimi orientum, viti parë dhe dytë, vitin e tretë, kam kalu në gjimnaz matematikor, shkenca natyrore. E kam përfundu shkollën në gjimnazin, për me regjistru e atëherë, gjysa e klasës ka qenë të orientum për me shku me studiue në Prishtinë. Edhe dëshira ime ka qenë me shku në Prishtinë për shkak mundësive, se kemi qenë, unë e 4 studente në familje, edhe nuk kam pas mundësi. Me këshillën e babës, kemi fakultetet këto, se ka qenë fakultetet zjetarometalurgjik, që kanë qenë 4 drejtimet, edhe ka qenë shkolla në altë teknike, që ka pas 2 drejtimet, ka pas shkolla në altë elektros, edhe maçinërisë. Kështë që, kur kam shku më regjistru, unë jam shku më regjistru teknologji, se bursiste, kam qenë bursiste industrisë kimike shkollës filore, të përmendoj të mesmen, e për me vazhdu bursën, është dasht me pas teknologjin të regjistrume, edhe kërëm shku më regjistru teknologji, ka qenë një referente ato, preveza prekaze, edhe kujtesa prekaze dhe tha, a ki qef me orë ma shpejt me him pun. Atëherë synimi jo në ishë sa ma shpejt me kryo dhe me him pun, më ponsua, që me ndimu edhe vetët edhe familjes. Atëherë, thosh po, tha, pësi s'po registruar në geologi, se geologia ka qenë drejtimi i ri, i hapon atëherë viteve të veta. Se unë jam gjenerata e tretë e geologëve, edhe jam regjistru në geologji, edhe pse i kom pasur në shkollë të mesme disa shoqe që i kanë drejtimin e geologjisë në shkollë të mesme, më ka interesuar shkenca e tokës, po nuk kam qenë qaq e orientuar për me shku në geologji, po me ndihmën e referentës edhe jam orientuar që për me mërri më tepër më shpejt të punësime. Kështu që gjatë studimeve, 5 vjeçare, kemi kalu shumë mirë, kemi pas kolege dhe të rajoneve tjera. Jemi marrë me aktivitetet që janë zhvilluar në kadrët departamentet geologjisë. Kam përfundu në 88-ën studimet. Edhe si kam përfundu edhe studimet, kam qenë geologja e parë, që kam shqiptare, që kam diplomu. Jam shku pe vitit 3 shkollë studimeve, kam qenë bursiste treqës, standart minjera me sfletacian. Kam shku me bisedu me drejturën e minjeres, Burhan Kavajan, dhe aj me ka orientu, ka dhe në drejnë asa të hapëm një konkurs, orientov, diko në shkollë me punu si profesoresh, mandej e hapëm konkursin edhe të marën, se si bursiste e kisha drejtën e punësimit ma lartë.
Se ish marveshja që studentat që ishen me bursë kishen për parësi për punësim. Edhe u hap konkursi në fund 88-s, kurse gjatë një gjizitor 88-s kam punu në shkollë teknike. Edhe gjatë marshit minatorëve që i ka qenë, nuk kam qenë në simdhanëse në shkollën e mesme teknike, paralel të ndame në zjetari gjeologi në Stanterk. Në gjatë sa në kanë dalë, ju kam bashkan ditë marshit, edhe na i kemi përkra. Të ne kom kalu e me njerë, jam pranu e onë edhe një kolege jam ja me vlyde e mine, të dyjat për një herje me hinë punë me njerë, po është anullu konkurse. Masin e kam pranu është anullu konkurse, përshkak se është anku sindikata, se nuk banë vesh shqiptarët me marë, shqiptarë me marë, e mësë me marë tjera vetë njëve, kështu që është përsërit konkurs edhe jenë pranu dhe dy sërbi jenë pranu dhe me neve. Dhe më tonë jenë pranu në dyjat edhe dy sërbi kanë pranu, jemi bu 4. Edhe ma herët kanë qenë edhe 4 geolog tjerë në departamentin e shërbimi teknik, sa atër ka qenë, kemi qenë njësit ndome. Na kemi pas punën në minjerë, po kemi pas edhe angazhimet në zyre. Kështu që jemi konë lidhëm me prodhen. Zonja Vjus, kisha dashtë pak në syrë ma herët, pastaj e vazhdoj kështu kronologikisht në disa dhona që i pomenoj me rëfimin e ju. Tha që baba ju ka qenë mësus. Po. Qysh është arsimu ajë? Qysh ka mësu ajë? Ai ka është shkolluar në kushte shumë vështira, se babgjyshi ka pas familjen shumë të madhe, shumë gjonë, dhe i pari fëmi që ka shku në shkollë ka qenë baba jenë. Ka shku edhe Migja, Agja, që jenë konë moshatarë, gati një vjetë në diferencë, por nuk ka mujtë me, ai nuk ka dosh me vazhdu shkollën, edhe kjo ka vazhduhe. Një kohë u shkua edhe më sheft babës që mësë me ditë që po shkon shkollë. Dere nësa u shku nga shkollës ka pas qëleshen, plisin. Edhe se kër u shku në shkollë ka hjek edhe u hinë shkollë ka majtë pësimin edhe u këthy. Kër u këthy prapë më. Tani ka kuptu baba gjypë pa dyshe që po shkon shkollë. Edhe ka thonë, no, anim, vazhdo. Edhe ai ka vazhduhe. Ka pas njerë 5 vjeqarë, o konë 5 vjeqarë shkollimit, të një ka qenë 8 vjeqarë, të një mësë i kanë krytë 8 vjeqarën, prapë është ndruhe sistemi, i kanë vazhdu edhe 2 vjetë, i ka krymë Prizren, të një mësë Prizrenin prapë ka qenë Akademia Pedagogjike në Prishtinë, edhe ma vonë i ka krytë edhe 2 vite Akademi Pedagogjike dhe ka qenë mësim dhëmës i ciklit tëllëtë. Jusif, një, dëbëtohet Mitrovica, sigurisht dëbëtohet që farë vendi ka qenë. Po nëse mundën e me përshkru atë më halën ku kemi jetu, që shka qenë, që farë popullësi ka pas në këtë vend? Në rrugën na që kemi qenë mahë fër qendrës. Popullësia ka qenë jo të gjithë të arsimu. Në rrugën ti me kanë qenë, baba e më ka qenë sos, një daj e më ka qenë të i punu, po ka punu në fundorë industrisë kimike. Edhe një fëshinja të ka qenë edhe i fundorë, po fundorë me molerë u konë industri kimike. Edhe të tjertë, ma të e për kanë qenë që jënë konë të lidhën me treqën. Ndë kujshë i tjerë kanë qenë metallurgjit plumbin zveçan të punu. E gjenerata tona jënë konë, si fëmi jemi konë, se cili ka pas ka një nga një gjeneratës që jemi konë shkollë bashkë.
A ka pos edhe... Edhe ka pos... Po më nëjtur që lije... Në rrugën tonë një kanë krej shqiptar, mirë po në rrugën tjetër përbol shkollës a Vlashavoni kanë qenë sërbë, një 4-5 shpi. E që shu jetu atëherë, a ka pos si fëqinësi të mirë, apo që shka qenë? Po, fëqinësia ka qenë e mirë, kanë qenë qetë, dherë në asa kanë fillu e levizjet, se në 68-ën veç kanë fillu pak zhvillimet, Në 74-të në momë e aprovimin e kushtetutës për Kosovës që i ka pas, i kemi pas pak ma shlirë, kena pas me gjuhën, me full ma shlirë, me ndëgju muzikë, kemi ndëgju. Na në shpej kemi pas televizorën, me dhënë pej familjes të parë, të gati kemi pas televizion në shpej. Ka qena jo e X-ka e nishës, bardheze. Edhe të ashtë tonë natën, përmendojnë, gjdo herë presë që më ka qenë një mision Shqip, Bujko, në Dilën. Ato jëmë përshri krejt aktivitetet Shqip, Kosovës. Edhe gjdo herë kemi pritë atë pjesë me këqyrë. Ose mbromje, kemi, si fëmi jemi grumbulluë me këqyrë në filmi Zatë i Mori, ngon 5 minuta para se me fillu ditari, lojme. Gjdo që ka qenë një knasi, Se kur ka pas diqka për vitri, ose për vitri e me të bu ka pas muzikë Shqep, e pretë shumë me shumë gëzim një kongë që ju kënej ke Shqep. Sa tëri, ju në konë edhe festivalit, ju në konë edhe sërbesht, edhe Shqep, edhe ju në dy gjusia, tërqesht e vishna, qefin matë entuziozin matë madhë kur dilke një këngëtar Shqep në kënu. Kur ka kënu e kë Qamili Vogël, Ne kemi pas dhe një kasetofon, shtot me traka, kemi një buri Halës, ka punu e në Gjermëni, djali qikës të Halës, ka punu në Gjermëni edhe kemi baba ka porosis dhe baba ka pas qef muzikë. Ate ka pas një mandolinë, një kara mandolinës. Edhe ta ne ka, gjithëherë ne ka frimzu neve që muzika është Shëremi i shpirtit, është mirë me ndëgju muzikë, mos me kom pak ma i lëmë të rushu, ma gëzu shumë. Edhe na gjithë, po kemi ndëgju muzikë ma shumë popullore, po dikur ma vonë, viteve të dhejta dhe edhe arktuse. E festivalet i kemi prit gjithë, Zambauk i Prizrenit, u konë. A na që i kena me pas televizorën, të partë për i familjes edhe në festave gjithë të jemi grumbullue me të familjes. A bërë në në fëqinë për shamë dhe në në në? Po, shoqet e kujshiket ato që jemi pas që një konë në gjeneratë në shkollë po bashkë. Që apo në konë që i kemi gjua të e që halon për e më gjënë sot për qenë? Fatime Sëkulli, kërë i kënon një kongë, Ato e kemi ndëgju më sheftë për para. Se baba e me radiane e qëtë shumë në dytin kate kemi pasë shpinë edhe qëtë këtë. Në gjdo dhomë e kontrolej e kupe rrugë vëllë për me ndëgju në Tiranën. Edhe që e kongë të ajerë. Në zakon e shkongë të vjetra kur tash që i kënohen janë E ka një koptim ma ndryshe të one. Se ka ma të nostalgjin me ndëgju e prapë ato kongë. E dhe i kujtojnë babën dhe shkë familjen? Po, babën e nonën e familjen e të krejtë ofër. E ta është pak ma ndryshe, është një zbrasti, është një... Babën ka dekë, nonën ka dekë. Dhe edhe të kujtohet, vjenë me nërana ajo pomja që shikonë. Kuj ke pas babën ullën, se baba e më ullë, ka pas shtu si venën e veçantë edhe na fëmija tjerë për rrëtë. E që shka qenë infrastruktura gjagjës, a kanë qenë shpijat e vjetra, rrugë, që shka në qenë? Kërë kemi arë në ato, shpijat kulmet kanë qenë me ato tjegullat, qërpeqë ka të thonë.
Baba jam e ka rënuat shpit vjetër që u konë dhe ka ndërtu tani, e kini ndërtu. Në atë kushte, mirë u konë, në krasi me... Tani prapë kemi në 88-ën e kemi hekat, kemi rëzuat shpit dhe kemi marru në tjetër. A lodgja ka qenë, nuk ka qenë e shtrume. Kanalizim s'kemi pas, kemi pas grupë septike. Nuk ujë kemi pas pompën, kemi pas një gëpë, se këtu Mitrovic ka shumë ujë. Edhe vesh e kemi pas një gëpë, vendosën, edhe kemi pas pompën. Edhe të me pompë të imë shokë, shtu të ajo, kemi nëzirë ujë në prejtë të sisë. Në prej u buonë? Në barë. E ma vonë, në viteve 80, është fi kanalizimi në rrugë, infrastruktura orë, edhe i kemi nëzit edhe usilësin edhe kanalizim. E shta me pitë dhe pak për qytetin, që shka qenë, qatë të një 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 që shëpitanë? Onë e mojë menë, si fmi, Adriatiku. Ka qenë Adriatiku. Në tonë lushtës. Lushta ka qenë një disë qytetit. Lushta si lënë. Tash që është, tash kalon lushta është e mbulume, po është një pjesë e dalë një ato të gjamia, gjamia madhe, për ta shpesoj. Ato është të nëzirë një pak kanali i lushtës. Po në maj menë lushta që shumë konkret, edhe dhejtë e Mokragora, edhe nuk u konë kjo e mbulume rruga kresore e mbretreshat e ushtë së konë. Ka qenë në rruga, ka qenë me kocka. Me kaldrëm. Edhe ma bon të ne ajo mbulu lushta, për arsye se sërë ka pas shirat mdoja e ka marë qytetin. Edhe shqitorët që kanë qenë për balë, Adriatikut, zdoheri ka marë uje. Edhe ju në konë një shqitore teshave në Pridaku, në konë doku dhe Gjakobës, si i marke ujë, tani ato i lirojshën, bishën si në aksion teshat. Edhe kishë mundësin ka herën, edhe mi marë se ato veç që lakshtia pak edhe i kam pasiru. E Adriatiku ka qenë restorane? Adriatiku, hotel. Hotel Adriatiku. E ka pas edhe batë për pare ka pas. Lushta o konë edhe nga të lushtës o konë, ka kalu lushtë asajde, edhe ka qenë ura që i kanë kalu prikë sa jo në nga tjetërë nënë, kanë qenë tri ura. Edhe një urë ka qenë që të të kaldronë me që lidhe qëtiti vjetër o konë që shkonë për shkollën e në gjimnazin të ashko është. Êshtë pazare vjetër, edhe që shikantë. Ato, edhe një tjetër ka qenë ma poshtë nga të hotelit. Në hotel Adriatiku. Qështë ka qenë jeta në Mitrovica dhe ka pas gjallëmi u konë qytet industrial? Qështë ka qenë për shumë njerëzit, a ka pas jetë kulturore? Me që ka ju marë njerëzit kohët lirë, ju, familja lirë? Në qështë në shkullë fillore mi marë me aktivitetet sportive. Ka qenë kori shkollës, ka qenë grupi valtarëve të shkollës, kanë qenë ekipet e basketbolit, po ma te për kanë lujtë handball. Unë kom qenë me klasë kur lujshëm edhe me shkolla, kom qenë për handball. Po tani në shkollës mes me të shtu aktivit në puna e për me mësue, i kom ikon e aktiviteteve pak edhe si o mirë. Lau mirë në sport, ka lujtë në Trepqe, ka lujtë edhe në Zvezde në Gjilanit, atëherë para luftës. Mirë po në kohë në viteve 90-a i mbyllën edhe ekipet e futbolit. As transferën nuk ja kanë dhënë Trepqe, se ka qenë drejtori shka, pas Stolicia, si ti që ka pasërnë. Nuk ja ka japë transferin për me shku se dy vlasë të mdhej kanë shku në viteve 86, jëndonë në Hollandë. Tani aj vlaj mamë si lujke këtë futbol e murë për me angazhu në ekipë atje, por nuk smujtën me marë transferin edhe smujtën me shku.
Mandej ka kalue në Zvicër, vllau i vogël. A ka, a keni shku për shembull me shoqinë ose me familjen në Barcelonë në një lojë? Po. Vllau nëse i ka luajtë në futboll, çdo herë unë jam shku një dy herë mos jam shku, se kom pas përvojt keq, jo që i kom pas sonë, po vlaut sere, o ardhë, ardhë ka jërën me lëndime, jo ka fidoren, jo kamen, jo krahon e ka vra, jo në stërvitje, edhe si gjithë e kom pas, edhe sot nuk e kam qaq, kërkujna mi thonë shkollu i futbol, se mduke një sport shumë luftërak, rëzik shumë. E, e, kështu të kemi shku në koncerte, kemi pas ditën e shkollës, kemi shku në ditë shkollës, që organizu aktivitetet, jo në konë matematicientët, gara matematicianëve, jo historianëve, në shkollë fillore. Në shkollë, e tanë edhe në shkollë të mesme janë njësën aktivitetet, po na, kërë kemi kry shkollën e mesme, të më dënës kemi pas maturit. Se jam u bonë në trazirat të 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 njëtës edhe në s'na kanë lonë me u të buë. Mm-hmm. O kërë përmendu ta shkëtu të trazirat, a i më bëtu e ti vë këni qenë të rovitë, sigurisht, të lë të njëtë, marsi, prilë, në në të lë të njëtë, në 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 konë vitin e dytë. Shkollës mesme. Jo, më vërtet, në të të njëtën jem kam vitin në marsin, në e në kam vitin e tretë. Shkollën në mesme në gjimnazit në kam Zveçan. Se një vit kemi qenë Zveçan, një vit kemi qenë teknik të Mitrovicë. Edhe në Zveçan, kërë mbo demonstratat, jo narë dhe në ka, jemi dalë në rrugë. Kërë jemi dalë në rrugë, Zveçanja është u konë qëtezë pjesa dërmuse kanë qenë sërb. Edhe për me ikna asoj masës, kemi dashur me u bashkangjitur punëtorëve trepçës në artë në qytetit. Nuk na kanë lënë edhe jemi shkuar për Zveçan, Zveçan i vogël ku është. E kemi hecë për është pjesë këtë në pjesë malore, fushore, edhe kemi dalë në Sohadol. Edhe prej se odollu tani mi orkë, kemi rakë të njëna të tre rukat qëjtë, që është se tani pjesa verjure ka qene banume me shqiptarë, edhe ato edhe mi orkë, njemi shku në shpejë mi këthi, se nuk në kalon me u bashkan gjitë me pëntuar. E që shu pon situata në qytetë për shendo, ka po, a ka po zbun për i policisë, apo në kjerë që shkështë? One kom qenë qëturën qëto, pesetnicës që është qëto, kërë orë masa, në ka ndalë policia përbalë tunelit, edhe i kam gjujtë me orë. Unë e kom pa, dy persona kam cype jurës dhe në ronë lushtë, në sitnicë, për mikë. Edhe një tjetër e kom pa që është plagosë. Shtot kërë i kanë në gjujtë me armë, e kom pa gjakët, në masë. E ta shaj e gjitha e pa me metët, kështot. Kërë ka lej urës, kërë ka lej, më kujtohet ajo pa një. Tani në kanë lënë me shku në shkollë, dirë në asaj kanë mërë masat, tani kanë majtë kujtisarit, s'kemi në gëzoftë me folë, se dhe të atërë janë nëse një Republikë Kosovës, Kosova përnon, Beograd i ndërtan, emë në Republikës kemi gudzuf me përmenë, se me nërenë masa ndërshkimore, më mërshim disiplinore, jëtë për jashtë të shëmë për shkollës, jo shtë të kemi majtët në heshtje me shu klasës, edhe, jo me gjithë, se për disave edhe u frigojshën. Për shumë, përdojnë që e dishën që përpunam pavallartë, përpunojnë në stopë, na urujshën për tine. A të rjën konë në do literatura e ndalume, për shumë, dhjive me Shqipnin, që ndjevat
nacionalitetin. A keni lexuar i Baron Durr kësi libra për shkak të çfarë kanë dalur? Baba jam ka punuar me Fazli Greçevci. Në shkollë, dhe kërë ka pregatit taj një dramë, kërë ka në marë në burgë, Fazli Greçevci, e ka pregatit gjartëmit e gjakët, e adem dhe macit. Edhe në ka prunive në shpe, sa jo ka qenë literaturë më sheftë. E, na kemi lezu literaturë, se edhe motra e madhe e ka juridikën, është e ka kryu dhe për avokat. Gjithë, ajo ka lezu shumë romana, ta një dhoni i kom përcjel dhe romanat që ka të qa ka lezu ajo. Në kështë të imi përcjel. Zekon është, që ajo në kom pak, kemi pas më sheftë, shtot. Si në legale, me thonë, i kemi përcjel, ku e kemi di që mundet me lezu, se si ja kemi shpërnda gjithë kujtë. A kemi qenë në kodë vetëdishëm që ka në egzistu këto grupe, për shumë legalja, organizata në eksistë të njësë? Ma të për në informatët për shkur në delshën televizion. Kur arrestojshën. Edhe që në gazetat, se zakonisht edhe gazetat që i ma shumë atër gazeta rilindja o konë. Që shenë cilësu atër prej medjave për shumë, për sistemit këta njerësë? Prej sistemit janë si terrorista, këndër shtetit, këndër gjithë herë si grupe kriminale i kanë cilësu. Edhe pse na edhe familjarisht ka njerë i njefshem që s'janë, se janë të mënë revolucionarë. Po,